midis Google, Facebook, Twitter dhe mënyrave të tjera me të cilat amerikanët i marrin lajmet në internet, shumë njerëz përjetojnë mbi ngarkesë informacioni tani që po afrohen zgjedhjet. Por disa informacione jo patjetër janë të sakta dhe të vërteta. 8 në çdo 10 amerikan janë të shqetësuar se dezinformimi do të luajë rol në rezultatin e zgjedhjeve. Por, a janë në gjendje shumica e amerikanëve të zbulojnë dezinformimin? Ne shpresojmë që konsumatori i lajmeve të kuptojë vetë nëse një lajm është ose jo i vërtetë, thot Harleen Core e organizatës Ground News. Kjo është arsyeja pse ajo dhe një kolegi i saj themeluan këtë organizatë, që ajo thot se është platforma e parë në botë për krahasimin e lajmeve. Për shembull, nëse del një lajm rreth zgjedhjeve, ne ju tregojmë se si e mbulojnë atë lajm media, nga e majta e skajshme tek e djatha e skajshme, dhe njerëzit mund të bëjnë krahasimin, thot zonja Kor. Me një klikim të vetëm, mund të kuptoni se cilat janë variantet e tjera me të cilat jepet ai lajm, thot ajo. Ne të gjithë jemi subjektiv në ato që dim, për shkak të përvojës sonë të jetës, thot John Gable, bashkëthemeluesi faqes oldsides.com, që vlerëson subjektivitetin në media dhe identifikon se kush qëndron majtas, djathas dhe në qendër. Ne ju japim vështrimet e ndryshme, pra tre rezultatet e para të çdo kërkimi ju japin tre kënd vështrime të ndryshme për të njëjtën temë, thot zoti Gable. Studiuesi Samir Patil kanë zbuluar se nëse e orienton sa do pak lexuesin, kjo mund të ndihmojë në uljen e dezinformimit. Nuk ka nevojë për shumë fjalë, thjesht ta kujtosh lexuesin duke i thënë, "Ky lajm mund të jetë i diskutueshëm, ndoshta duhet të thelloheni pak," thot zoti Patil. Këto pak fjalë veprojnë si një kujtesë dhe ulin dëshirën e njerëzve për ta ndarë të lajmet të tjerë, thot ai. Leximi i lajmeve kërkon patyshim një dozë skepticizmi. Thjesht duhet të pyesim veten, a mund të jetë ky lajm i vërtetë? Një reflektim i shkurtër mund të jetë i dobishëm. Tani që zgjedhjet po afrohen, por edhe pas tyre, kjo është një mënyrë për të ndarë lajmet e vërteta nga ato të rreme.